Në pjesën e parë të prezantimit tonë për kapërcimin e pandemisë, kemi trajtuar kufizimin e shpërhapjes si njëri prej dy fronteve në të cilin zhvillohet betejë me një sëmundje infektive. Në këtë pjesë të dytë do të trajtojmë frontin tjetër, atë të luftimit të sëmundjes brenda trupave të infektuar përmes sistemit imunitar dhe kushtet në të cilat luftohet. Zakonisht epidemi i quajmë rritjen e bevë dhe të paparashikuar të rasteve të infektuarve me një sëmundje brenda një zone të caktuar, ndërsa pandemi i quajmë shpërhapjen botërore të papritur të një sëmundje të caktuar. Organizata Botërore e Shëndetit i ka nxjerrë jashtë përdorimit për kufizimet formal të këtyre dy koncepteve që në vitin 2009. Ato sot i referohen më së shumti mënyrës se si i qasemi shpërhapjes së një sëmundje. Statusi i epidemisë vendoset për ta frenuar përhapjen, ndërsa ai i pandemisë për ta zbutur ndikimin pas faktit. Zakonisht sa më e lartë shpërhapja, aq më i vogël rezultati i kufizimit e aq më i dobishëm ai i luftimit të sëmundjes. Kjo ndodh sepse me shpërhapje jashtë kontrollit, parandalimi bëhet tepër i vështirë, ndërsa trajtimet specifike dhe strategjia e luftimit mbeten mjeti kryesor për ndryshimin e rezultateve. Sistemi imunitar sot mbetet ende mjeti më i fortë që kemi në disiplinën e mjekësisë për të shëruar individët nga sëmundjet. Ai përdoret në dy mënyra kryesore: për të parandaluar kur trupi nuk është ende infektuar dhe për të luftuar sëmundjen pasi është infektuar sa kaq. Parandalimi ka të bëjë me informimin e sistemit imunitar për sëmundjen përpara se trupi i shëndosh të takohet me të. Ai administrohet kryesisht nëpërmjet procesit të vaksinimit, i cili njihet si imunizim artificial ose i kontrolluar, dhe ka për qëllim zbutjen e simptomave në rast takimi me sëmundjen, kryesisht për trupa të dobët, si ata të moshuarve dhe të sëmurëve. Vaksinat nuk e vrasin patogjenin, agentin që shkakton sëmundjen, por engacmojnë sistemin imunitar të trupit për ta zbuluar dhe vrarë atë. Sot ka 4 lloje kryesore vaksinash. Vaksina aktive me patogjen të dobësuar i cili e shkakton sëmundjen por jo me simptomat të plota atë rënda, vaksina inaktive me patogjen të ngordhur në vend se të dobësuar, vaksina në njësi që përmbajnë vetëm një pjesë përbërëse të patogjenit që ai e përdor për të depërtuar brenda qelizave të shëndosha, dhe vaksina me përmbajtje të ADN-s. Këto vaksina përmbajnë vetëm informacionin gjenetik të patogjenit që i nevojitet trupit ton për të prodhuar përgjigjen imunitare specifike. Nga ana tjetër, nëse trupi infektohet përpara se të jetë përgatitur, atëherë kalohet te luftimi i sëmundjes nga vetë organizmi. Ai ka të bëjë me krijimin e kushteve të përshtatshme për trupin që ta mposh sëmundjen. Këtu përfshihen terapitë dhe përdorimi i medikamenteve. Sipas rastit, ato mund të jenë me radhë: analgjezikët për të qetësuar dhimbjet, antipiretikët për të mbajtur nën kontroll temperaturën e trupit, antiviralet dhe antibiotikët, terapia intensive, frymëmarrja mekanike dhe e fundit koma induktuar. Në fund të këtij procesi arrihet ai që njihet si imunizimi natyral i trupit. Parandalimi dhe luftimi janë shumë të efektshme për arritjen e imunizimit, por kur sëmundja ka përcen në shoqëri, formulimi dhe zbatimi një strategjie veprimi në nivel shoqëror bëhet përcaktuesi kryesor për shërimin. Sistemi imunitar mbetet sërish mjeti më i fort, kurse synimi bëhet arritja e atij që njihet si imuniteti i tufës. Kur trupi përgjigjet ndaj sëmundjes duke e luftuar atë, ai imunizohet. Përgjigje imunitare e trupit zgjat për një periudhë të caktuar që ndryshon nga disa ditë deri në disa muaj sipas organizmit, sëmundjes, llojit të imunizimit, moshës e të tjera. Gjatë kësaj periudhe çdo patogjen i ri që futet në organizëm luftohet dhe shkatërrohet menjëherë. Kjo karakteristikë është kyçe për shfrytëzimin e imunitetit të tufës si mjet për luftimin e një shpërhapjeje. Ideja është që duke nxitur përgjigjen imunitare për një masë të konsiderueshme të popullatës brenda një kozgjatjeje të caktuar, patogjeni të pushojë përhapjen e mëtejshme masive. Përmbledhtasi, kjo është edhe mënyra se si jepet fund një pandemie. Por kur vjen puna në të një sëmundje me bazë virale me shkallë të lartë infektimi që arrin të shpërhapet deri në pandemi botërore si COVID-19, gjërat komplikohen. Problemi i parë lind që të arritja imunitetit të tufës. Në praktikat mjekësore, vaksinimi si mjet i imunizimit artificial është shumë i vlefshëm për sëmundjet bakteriale, për shkak se bakteret janë gjallësa të cilat mbeten të pandryshueshme për një periudhë relativisht të gjatë kohe. Kurse viruset, duke qenë zinxhir proteinash që shpesh nuk klasifikohen as si gjallësa, pësojnë aq shpesh mutacione gjatë riprodhimit të tyre, saqë kur mbaron koha përgatitjes së vaksinave për përdorim, janë shfaqur variantet e reja të virusit, sikur tre variantet e tjera të SARS-CoV-2 për më pak se një vit e gjysmë në pandemi. E kur popullata që duhet të vaksinohet shkon me qindra miliona ose miliarda njerëz, kostoja vaksinimit rritet tepër, ndërsa eficienca e tij bie shumë.
Ndërkësh, ekspozimi drejt për drejt i qytetarëve me sëmundjen për të arritur imunitetin natyral të tufës, përveç se ju etik, mund të dalë jashtë kontrollit duke sjell humbje jetësh të panevojshme si në fillim të pandemisë përpara vendosjes së masave për kufizimin e shpërhapjes. Një problem tjetër është mungesa e përgatitjes për të përballur me situatën. Që strategjia imunizimit të tufës të funksionojë në nivel botëror, duhet që edhe veprimet të organizohen në nivel botëror. Edhe pse nuk dihet me saktësi, shumica parafrimeve llogarisin që për COVID-19 nevojitet imunizimi i 70-90% të popullatës brenda një periudhe për më pak se 6 mujore për të bllokuar shpërhapjet e reja. Pabarazia ekonomike dhe mungesa e koordinimit janë pengesa kryesore në këtë drejtim. Vaksinimi lokal në mungesë të një plani veprimi të koordinuar në rang botëror është krejtësisht i paefektshëm për luftimin e një pandemie botërore. Përpjekjet e shteteve për ta bërë vaksinimin e detyrueshëm larg të qenit masa konvencionale në interes të shëndetit publik janë basta të rrezikshme me interes të lartë përfitimesh pushtetore ose monetare, të cilat luhen në fushën e të drejtave të njeriut. Për pakica politike ose biznesore, të cilat përfitojnë drejt për drejt nga abuzimi e shkelja të drejtave, vaksinimi i detyruar i popullatës paraqet një shans të artë për të shumëfishuar përfitimet afatshkurtra, duke shmangur përgjegjësitë për pasojë afatgjata. Shoqëritë që nuk tregojnë të kujdesshme për të kujtuar qeverive përkatës se realizimin e detyrave të tjera të rëndësishme që mund të lihen pas urgjencave të pandemisë, janë të rrezikuara më shumë nga sëmundjet e natyrës së mirëqenies shoqërore ose demokracisë së brendshme, sesa nga kërcënimi shëndetësor që paraqet COVID-19. Një pjesë tjetër e problemit të mungesës së përgatitjes është edhe mungesa e informacionit. E tillë është situata me përhapjen e idesë së gabuar se marrja e certifikatës së vaksinimit e zbraz individin nga të gjitha detyrimet shoqërore. Kjo ide ka shkaktuar dy probleme kryesore. E para, ka rritur lëvërdin për falsifikimin e certifikatave, dhe e dyta, ndikon për rritjen e numrit të individëve që shkelin masat e kufizimit të shpërhapjes nga keq informimi. Ndërkohë që vetë trupi i të imunizuarve me vaksina po natyral e pëson me lehtë sëmundjen, ai mund të vazhdojë të shërbejë si bartës për transmetimin e saj të të tjerët. Së fundmi, por jo më pak i rëndësishëm, është problemi i shpërputhjes së qëllimeve me interesat. Së pari, interesi i lartë monetar për vaksinimin në periudhë pandemie nuk lejon që të dallohet mirë masa në të cilën veprimet ndërmerren për rritjen e fitimeve nga ato për interesin e shëndetit publik. Ky është problemi madh kryesisht për shtetet e dobta. Vaksinat nuk prodhohen falas. Ato janë tepër të kushtueshme dhe në rastin e COVID-19, shtetet po shpenzojnë shumë të stërmëdhon nga buxhetet e tyre vetëm për të kryer blerjet. Ndrojtja e popullatës për të vaksinuar nuk lidhet me pasigurinë e vaksinave, sesa me mungesën e besimit të qeveritë përkatëse. Sepse shpesh, masat që qeverit vendosin për luftimin e sëmundjes vijen në kundërshtim me vetë qëllimin e luftimit ose i shërben interesave krejt të tjera. Rastet e tilla kanë qenë të shumta si kufizimi i lirive dhe i të drejtave të qytetarëve si mënyrë për zhvillimin e projekteve larg pranisë së popullit ose për ndërmarrjen e veprimeve jo përfaqësuese në mungesë të tij. Shfrytëzimi i gjendjes së fatkeqësisë natyrore për të rrëzuar me grosh qeverit legjitime në kohë pandemie ose si mjet për të imponuar qeverisje autokratike. Kufizimi ose heqje orarëve të qarkullimit, veçanërisht atëherë kur mundësia e shpërhapjes është më e ulta, si për shembull nga pasdita vonë deri në mëngjes herët, duke stimuluar kështu rritjen e infektimit nga dyndja e popullatës nëpër oraret e lejuara. Abuzimi me autorizimet e qarkullimit jo shëndetësore nga institucione jo kompetente, duke cënuar mirë funksionimin e institucioneve të shëndetit publik. Gjobitja e qytetarëve me arsyetim kufizimin e shpërhapjes, rregulluar përmes institucioneve në kushte të mungesës së praktikave të edukimit dhe informimit të përshtatshëm publik. Diferencimi të drejtave dhe lirive sipas llojit të vaksinës së konsumuar. Shfrytëzimi i gjendjes së mirë të shtetit dhe shërbimeve të domosdoshme si mjet për të rritur kontrollin ose ndikimin privat mbi popullatën e shumë të tjera. Përmbledhësi, të gjitha këto probleme të trashëguara që rishfaqen të kombinuara në situatë pandemie bëhen shkak që imunizimi artificial i tufës nga COVID-19 të bëhet shumë më i vështirë për të arritur edhe sesa vetë imunizimi natyral si pasojë e mosveprimit. E tillë duket aktualisht gjendja edhe me pandeminë e COVID-19. What is the criteria for calling off the pandemic and are we close to that point? If we think about the last pandemic in 2009 of influenza, the predominant strain still transmitting is the virus that caused the pandemic. So I fully expect that this virus will continue to transmit for a very long time. The question
is whether it's still causing a public health emergency. And that is determined by how many people it's making severely ill, how many people that virus is killing, and to what extent we've controlled transmission. So from my perspective, if we can continue the rollout of vaccines in a more equitable way, if we can keep control on the variants, and we can get to, you know, very high herd immunity levels and good control measures, then if we can bring the death and the hospitalizations and the tragedy of this pandemic, if we can bring that to an end and we can keep transmission to a very low level, then I consider the pandemic to be over as a public health emergency. But will this virus disappear? No. That's the reality. Një lloj si ndryshimet klimaterike me efektet e të cilave po përballemi kudo, pandemia është një tjetër fenomen, kalimi i së cilës e ka përcen pragun e formave lokale të zgjidhjeve. Mposhtja e saj nuk mund të bëhet në mënyrë të pjesshme. Bashkërendimi i veprimeve është i domosdoshëm, ndërsa qeveritë nuk ja dalin dot vetëm. Megjithatë, për të zvogëluar dëmet dhe për të rritur mundësitë e daljes së kontrolluar nga pandemia, ka ende gjëra që mund të bëhen. Të tilla janë respektimi i masave për kufizimin e shpërhapjes së pandemisë, praktika si ruajtja e distancave, larja e duarve, takimet e ngushta në parqe dhe hapësira publike mbeten ende shumë efektive për këtë. Mbështetja e bashkëpunimit të qytetarit me institucionet dhe institucioneve me njëri tjetrin me çdo formë mjet që bëhet e mundur. Pa këtë marrëdhënie, zbatimi i çfarëdo mase bëhet gati i pamundur. Mbrojtja të drejtave dhe lirive si ajo e qarkullimit, e ajrit, e ujit, e kujdesit shëndetësor, e diellëzimit. Zona dhe vendet e varfra zakonisht ka nevojë më shumë. Dil vullnetar për të ndihmuar aty ku ka nevojë. Kontribuo ose dhuro te ata që nuk e kanë mundësinë. Protesto kur është nevoja, sepse protesta e ka lidhë qytetarinë te individi dhe i forcon institucionet e shtetin. Lobo sa të mundesh për heqjen e pengesave lokale si varfëria për të ndihmuar zgjidhjen globale të pandemisë. Ndërkohë që shtetet bashkëpunojnë për daljen nga pandemia, angazhimi i qytetarëve mbetet edhe më i rëndësishëm për përcaktimin e rezultatit përfundimtar. Sikurse tërmeti i 21 shtatori 2019 në Shqipëri ose ndryshimet ekstreme të kushteve klimaterike në botë, COVID-19 është një paralajmërim i radhës për vështirësitë vërtet të rrezikshme dhe serioze që na presin në vazhdim e që për të mbijetuar domosdoshmë nevojitet të ndryshojmë mënyrën e jetesës.